Water, kënga më e republikuar nga Beyoncé, Pharrell Williams dhe Salatiel në albumin e fundit të Beyoncé, Black is King. Ndërkohë shumë të shkëputemi për pak publicitet dhe pas pak do të jeti ftuar me ne në Friend Zone, Xhani Shqerra. Resort Tirana. Jemi rikthyer sërish në Friend Zone në këto minuta dhe ashtu siç edhe Elisa tha pak më parë, i ftuari i ditës së sotme është një nga personazhet më të dashur për ekranin, por gjithmonë puna e tij është vlerësuar tmerrsisht shumë edhe kur vjen fjala tek interior dizajni. Xhani Shqerra, përshëndetje dhe mirë se vjen në Friend Zone. Përshëndetje, kënaqësi të kemi. Faleminderit juve, çfarë kënaqësie të jem në studion tuaj, me një studio plot talent të shmëra dhe kam përshtypjen me di që ngjit të pak se këtë vështirë të prezantoj sot në një natyrë. Personi që ka zbuluar për herë të parë aftësitë mia në këtë fushë. Ajt më tash dhe vetë tani u bë publike, kështu që e kemi bërë një 3-4 herë. Kjo jam për ditën që është pranë teje. Kështu që, Xhani, faleminderit që jemi ne. Do të pyesja në fakt, duke qenë se është periudha pak e vështirë për gjithë, si fillim, si e kalove ti këtë periudhën e karantinimit, si ishte për ty përsa e përket punës tënde, si e përjetove? Në fakt, kjo lidhje është e para dhe kam përshtypjen dhe fundit e llojit, përsa e përket Skype-it, sepse ka qenë një formë e detyruar e televizionit, më thënë për të komunikuar për shkak të situatës. Mua më desh të bëj një kompromis me vetën, por duke respektuar gjithë teleshikuesit dhe gjithë njerëz që për vite më ndjekin me Belmondo apo me programet e tjera, nuk doja që forma televizive të kishte një tjetërsi për shkak të kushteve, doja ta ruaja ashtu me regji, me kamera, me postproduksione, me koncepte, me grup njerëzish që punojnë pa qenë në këtë pjesën e live-it në këtë formë që deri dje bëj për takime pune apo për mbledhje në distancë. Kështu që sakrifikova pak nga vetja, por paza kohën për të marrë le të themi me gjëra të tjera që janë po pjesë ime, ku sigurisht kur fjala është edhe arredimi brendshëm apo konceptimi i furniturave, atyre mobiljeve që përbëjnë edhe ato ambientin ideal. Me qënë se e përmënde, me qëfar po merresh aktualisht? Po, unë duke parë ju dhe prezentimin që i bëtë stileve të fundit, kam përshtypjen që shumë shpejt do mbetem pa punë, se ishit shumë të mqiz, shumë të mqiz, nuk e dive që do merem, dhe që ka. Ishte shumë për pasion shumë i sakë, da edhe unë në pregatita me këtë të kajtë të nëtime për qenë në trend, unë drova shpejt e shpejt, dhe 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 unë aktualisht jam sigurisht që Belmondo është tjetërsuar, pra nuk është zyrtarisht në një kanal televiziv, më saktë në Klan Plus, por vazhdoj pjesën e të, le themi, treguarit të Shqipërisë të bukur, po një Shqipëri në, le themi, integruar me komunitetin rreth, pavarësisht veshtiresive, ka situata të cilat duhen dokumentuar, si që janë resorte, si që janë pushimet ndryshe, mund të duken si luxury, por ndërkohë janë në mundësi të gjithë. Por është jam duke marrë dhe me fushatën prej shumë vitesh tashmë, të një brendi që ju e shikoni, nuk po e përmend për të respektuar politikat tuaja, por që dihet është një brend për veshje, kështu që jam marrë me të bukurën edhe këtu kohë. Gjatë gjithë kohës e marrë me të bukurën, por të kam parë në fakt në Instagram që ke publikuar video të ndryshme pikërisht nga punët që sa po përmënde pak më parë për të reguar edhe mënyrat të ndryshme të të pushuarit. Si e ke sjellë të gjithë këtë dhe si e ke realizuar atë harmonin që vetëm ti dita bësh në Belmondo? Falenderoj. Në fakt, nuk e di, ka qënë më e thjesht nga vitet e shkuara.
Unë këtë pjesën e distancave ose këtyre rregullave pak ndryshe, të jemi sinqertë, mund të tingëlloj pak e çuditshme, por e përjetuar në vetë parë, më lejoni të them që ka qenë një nga eksperiencat më të mira përse përket pushimit korrekt, pushimit ideal dhe mbi gjitha shumë shumë të sigurt. Unë kam fluturuar në Turqi për cilë një realitet pak le të themi ndryshe nga ai që ka këtë vit shumica prej nesh është mësuar për shkak edhe të frikrave që janë natyrale, sepse periudha që ne po përjetojmë nuk është ndër më të mirat, këtë e përjetojmë për ditë. Kështu që pa humbur le të themi atë vëmendje edhe përgjegjshmërinë, mua më është dashur ta përjetoj në vetë parë. Unë dhe stafi i Belmondos kemi udhëtuar drejt Antaljes për pushime, të cilat nuk janë vetëm për Belmondo, por janë për gjithë shqiptarët dhe atje jemi takuar me shqiptarë të tjerë. Për shkak të le të themi këtyre masave, ka qenë më shpejt edhe pjesa e aeroportit apo procedurave, ndryshe nga ditët e shkuara, por mbi gjitha dhe siguria brenda në resort lejoni është një shembull shumë shumë i mirë që është fare pranë. Pra Turqia nuk është një vend evropian, por ka të gjitha ato masa ku ti kupton që shteti funksionon dhe mbi gjitha është pranë biznesit. Gjë që të jem i sinqert, nuk para kam gjetur në jugun e Shqipërisë apo në Durrës, jemi pak të çorientuar, pak neglizhent dhe ne ndërkohë që për ta përmirësuar dhe për ta shijuar edhe sezonin dhe gjitha në funksion të biznesit duhet bëhemi një. Jemi po ne, në qeveri apo jo, në vendimari brenda një resorti apo fish klient që duhet të rregullojmë le të themi këtë lloj marrëdhënie dhe të respektojmë më shumë veten dhe njëri tjetrin. Shembullin e kemi fare pranë, është Turqia, kështu që mund ta kishim marrë se tash po jemi pak si vonë, në shkencë se gushti është në mesin e tij, por që gjithsesi ne duhet jemi pak më të vëmendshëm dhe jo të kopjojmë vetëm gjërat që na interesojnë për atë konsumin e shpejt, por të kopjojmë ato gjëra që i mbeten edhe të ardhmes. Xhani, ne kemi lexuar kohët e fundit që pandemia do të sjellë shumë ndryshime edhe për sa i përket arredimit në përzyra, dhe duke qenë se ti e njeh shumë mirë edhe këtë fushë, do të pyesja si e komenton pak faktin që të gjithë po shkojnë drejt mosprekjes së subjekteve apo objekteve që mund të ketë në përzyra të ndryshme. Çfarë komenti do mund të na jepje ti për sa i përket arredimit të pandemisë, le të themi? Po, ka ndryshuar në shumë aspekte. Ka ndryshuar e para perceptimi që kemi ne për investimin. Pra flasim si njerëz të thjeshtë me një portofol caktuar që duan të bëjnë investim në ambientin tonë, të shtëpisë, të zyrës apo të ambienteve të tjera. Sepse duke patur një ardhmë jo të sigurt, sigurisht që të gjithë ne jemi më kushent për sa i përket pjesës së harxhimeve dhe duam t'i mbrojmë ato, pasi nuk njohim të ardhmen. Ky është një aspekt. Nga ana tjetër, edhe ju e përmendët fare mirë, është rivlerësimi i atyre orendive apo sendeve të trashëguara, të cilat në një farë mënyre mund të quhen tashmë vintage apo retro, siç e quajmë ne në terminologjinë tonë teknike. Kështu që rivlerësimi për gjërat që kemi dhe jo vetëm edhe i anës natyrale, të një pemë, të një bime, e cila pasuron ambientin, jep frymëri, por është edhe një element shumë i mirë për të shpëlodhur dhe për të qenë në kontakt me natyrën. Pra ne në atë kësaj mbyllje zbuluam në një farë mënyre atë çka është dhe origjina jonë, njeriu në raport me natyrën. Duke lidhur me natyrën janë dhe tonalitetet, pastaj dhe elementet e tjerë të arredimit. Sigurisht forma ka ndryshuar, e thatë fare mirë dhe pak më parë, dhe tani është kontakti njerëzor, në temi është përfuajse eliminuar. Nga këtu shumë subjekte janë në vështirësi, që nga showroomet, të cilat kishin të gjitha të prezantimin e tyre rigoros me elementët të ndryshëm, ku çdo kush mund të vizitonte, nga specialistët për arkitekt apo arredues të brendshëm deri tek njerëzit e thjeshtë, tashmë këtë nuk mund ta bëjmë dhe nëse mund ta bëjmë do ta bëjmë në disa kushte të cilat nuk janë në favor të themi të këtij lloji shërbimi. Kështu që duke ndryshuar këtë lloj mentaliteti, tashmë njerëzit janë të prirur për të bërë gjërat, por për të investuar me inteligjencë. Nëse marr një konsulencë në një ekspert, siç mund të jam unë apo shumë koleg të mi, duan ta bëjmë me gjëra konkrete për të rivlerësuar orenditë e tyre, por jo vetëm, bëjmë dhe porosin online, sepse tashmë shitja ka ndryshuar edhe format, që nuk është më ajo pjesa e fast foodit dhe pizzës që ti ardhit kanë përshtypjen porosit shpesh, por apo e orenditë që sigurisht që mund të bëhet edhe në këtë formë. Dhe konsenja, pjesa e dorëzimit është super sigur të bëhet nga një staf i dedikuar, i specializuar, kështu që do në orëndit e mija drejtë se rrugë po shkoj për të respektuar në gjitha jetën
e njerëzve dhe për të patur të gjithë stafin të sigurt në kontakte sa më të pakta, por kur janë të jenë konkrete dhe decizive. Unë të falenderoj me të vërtet shumë që gjetët disa minuta kohë të lirë për të qënë me ne. Bashkë kemi bërë për malë, por jam i bindur se shumë shpejt do të akohemi. Patjetër, dhe të presë në Elbasanin tonë, edhe gjithë shqiptarëve, i urojë që të vizitojnë në Shqipëri në vëndet në ndryshme. Unë kam patur fatin këtë fundjavë të shkoj në Gjirokastër, në Saram, po ashtu. Jam mrekulluar kështu që ta vizitojnë njëri tjetrin, duke ruajtur distancat, por pse jo, në ditë gjitha, që shohim të dy dhe se në jetë një freski dhe informacion të dobishëm në këtë ditë në zeta. Si gjithmonë, i sakt preciz dhe konciz, Xhani Shqerra, shumë faleminderit, do të dëgjojmë. Ju ndjekim, kalofshit mirë. Kalofsh mirë edhe ti, si gjithmonë, domethënë, i sakt konciz dhe i prerë në ndryshim nga unë.